Hajde, apo shkojna? Me Kovacin. Ka kaq shumë gjëra Shumë tjera që... A po so, Edhe me ej, so, Kovacin. di është e shpjegë. Po. U kry. U kry. Kry, po veç një është. Si të ndanë. Si të ndanë. Ne që ishim dje fitusa, sot po shkojmë atje krejt. Jo, po si të ndahemi se duhet duhet me prej drujt. Një, Po jo, dy pse si veta kanë duhet me prej prej drujt. Kush ta? A ishe ti atje? Po jo, valla se di, ku dëgjon Jo, çfarë isha pune në i bën Bodrum, me do shkojmë bolla, ke se firma s'kana se marrë duhet asnjë hit. veterineri, jo bro. Ah. Do s'kena ne punë. Jam çfarë veterineri. Po bro, ngjo shokun ta. Lopa është miel, dhit janë miel, nuk ka nevojë me marrë qumësh, do marrim vezë, do nxjerrim i çik gomarin, do shohim i çik për leprat, për derrin. Edhe kështu. Hajde. E hikim. A, ti. Po fish për Okej. Kena qajt. A do... A do ndihmoj goce? A të vi moj? Më thuj dhe për atë më vonë, a? Për? Për atë që folëm dhe. Po më O vonë, jemi kalon të ca kohë. thafshin duar. Se që se pa Dhe ngre shpejt vetë të tjera. tjera këta. Bën të kështu si i mirë. Ti lej mirë, si e kanë me njëri tjetrin. Limi. O Pritet Limi! Unë do kisha thënë m'ja dhënë këtë vëmendje më vonë. Më vonë pra po thuj? Më vonë, më vonë, më vonë. Më vonë. Prit aty lek. Më vonë me kuptimin mas Vonë, o bro. 10-15 ditë. E ka kuptuar? Po edhe më po. Që kërën gratë të qikë. Qa bëre ti, vllai? I ka tje pulë. S'lancohen avash avash. A kuptoj. Shif më që i boj, i më sa protective. Por, Që gomorë që do të më i bo? Me nxerr. Duhen kur të thëm apo vjen me mu, do më thënë është diçka. Apo do më ka ardha nevojë për ujë. jo, veç ty po të Bela? Zgjemla ime, hajde të Ku e ka kovën? Ajo kova është apo është ushqimi ajo? Hajde, hajde me shokun. Hajde. Elinara, ishte ai qeni i vogël që është smut apo? Po, është është ulur këtu. Se po e merr Anduena. Edhe me gamor. Ai këne. Ku është qeni i vogël? Ta nxjerrim i çik gamorin. Jo, jo. Hajde këte, këte. Këtu, këtu. Hajde, hajde. Është normale. Është normale. se Jo, se del. Këtu do dyshoj për ditë. Hajde, Bela. Hajde. Elinara, U do. a është ai aty? Po. Hajde. Hajde. Dana, Këtu. Këtu. Dardana. O Dardana. Qa do vi me Hajde. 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 Çorapet i pas këtë bukura. mo. Do ikës? Po do vis prap. Ha? Do vis prap. Do vis prap. Keca. Do vis prap. E tjerë që të bëjmë apo? Po pa me radhë se janë gjithë to, me, me u morë me, me, me derrin. Alo. Sa ka pasar gati në Itali, ka pasar kuti kështu të madhe me çokollata, po nga këto dhe me Po. Pse mush e Sa ka? vllai im i vogël në shtëpi, po ishte lënë. Jo, Kujdes i këtë rona ata. Ishim ik gjithë nga shtëpia, ishte ngrënë po i gjitha. Shkoj unë në shtëpi nga ora e mëngjesit kështu me i shoqen. Pse e ronë? Kishte asnjë Po që marrë. kishte ngritur Do ta lej këtë letë. kishte ngritur duart, rrinte vetëm kështu me këmbë, bënte kështu ca veprime që kishte futem unë në shtëpi, shumë fund kishte Te kush e la hap këtë që dolën të përjashta. Edhe nuk e kuptoja, a ishte nevojë apo ishte ë, e vjellur. Dole shtua, dole shtua. Po, e mora, e futa në makinë, e çova te hospitali. O, zoti madh, kam nejt, ka qenë në muaj Ramazani, kam nejt atje tër, tër natën, se i bën serum, më zuri gjumi atje. te... A t'ja marrë unë kesin apo merr vetë kesi? Hajde tu ke lopa. Hajde ke lopa. Po unë edhe unë ke pulat e? Edhe unë ke pulat? Ti te pulat? Ja. Bas. Po jo, po Qyre më njofti? Hajde bëjmë një punë. Qyre qysh më njofti s'pe atje ma një tizanin edhe më thirr. Hello! Big lopa dhe big Hello. mama. Te pulat? Merë. A i mbledhe po, pas ka mo. Big lopa Do dhe vi pas nej, pritëm ti.